jemi në qytetin e Kilinës, Besmir Nikçi, është katër antarë, përshëndetje. Përshëndetje, Bacali. Qysh je? Mirë, po kalim. Pak shash. Pande për juve, Allah ju shpërbleft, për vizit. Jo dhe t'i kotët e jetëm një ndimë sociale, një qenë dëmë të tërë, i pa pun, ku shëm thirë nga një e punoj, jo më dhe invalid, me një sy nuk shok, i po qenë më të vite, në shpet miku të jetoj, që ka të vite, jo më jetim, për mu ka ndo, miku më ka jim rritë e dojt, jim martu. Katastrof. A kjo është një shpje ndime. Ma zërë mos po që më shtë jutu. A vlav është nush për veti me 300 euro, tina e dhe të dhe në tërë në manë. Të dhe që i ka në shkogë, na kush ka mund si për një shpjina ma shumë të me shjaqë, se së shumë zërë. A i me kom për martu të vlavë edhe rritë a ju në manë. Me burën e tejtë, po nishtë me do në rrugë që të zhjë dhe s'këmë pasë. I në shkumë komune, po dhe këta s'kam pas ka zhjë dhe me në gonë. Para 4-5 mujtë, jenë bo tonë kabat, me ka morë dhjarë i tukë i kina poshtë në qender, ku shka mundësivisht për një shpijinë e më shumë të. Pa ndërë pja të një që kanë kontribu të pakën dhjarë, mi kanë siguru 35 veqorë jam, nuk e djetë në atësi së kodin tjerë, mocanikat e mi, që ka është shpi jam si prend të arë që jam, nuk di që ka është mu gëzu me posë një shpi që gëzohet njëri, unë nuk e dhjetë në atësi, pëse së ku posë kur një jetë. Mollë për përndoshtë. Unë asë figurë nuk ja di, vesh kolegë që ishë polis për posë që ka punu të dhejten, që më plosin për to se unë nuk e një. E kom pos një aksident para 11 viteve me dru, të bo dru, që mund është demutacion në komune, kom qu për një shërem, po i kom ljon kajtë tonë arveç puna përshka me përkështu thmive, shoqes, të pak të një shërem, sa për më unë me pi, a për dhja dhe, po një shërem të pak të një kush ka mundë si kush të shën këtë video. Ata që kanë mundësi, Allah është për bletë. Po ata që s'kanë mundësi, a petë Allah është për bletë. Po si të se mbo shumë të vlavë, në që dhëllë, të gjafën të orë. A për në ishë vetën e tepërt? Shumë, në kanë e dorë këta omë duke të se, po tepër se, të një ku t'kollë, vlavë jenë për punë, i lodhë me senet veta, në në shlogit veta, edhe kjo shpina kanë marru, qysh italiane ma herët, në kemi në ngëjtën. As mundet në përshu qysh duhet asen, se të në thmini gjitë në gjamë. Jo, mas, kjo bo që një më dhvite. E kjo hunë krejtë që kjo? Pa, pa, një qënë për që. Edhe kjo është po kjo, kjo tjetër i një për një herë, ka thonë dhej moshën, dhej 5-6 veqore, bazë mjekut. Po, nuk e këqyve vetën. Nashe jëm i rije, kajt po. Se dojnë shneta, shneta në vetës për këqyve që qa një përkëshu familjes. Besmir në kënë armë të një shpjën. Fajmë të i talojë është përbjë. Për hajë loke? Për hajë bërë, falim dhe e për shëmë. A buzohë dhe? Falim dhe e për shëmë. Ashtë nëna, emri dhe qëshkë? Valmire. Nëna Valmires, për hajë. Do të liroj edhe ju pak ma. Shemë po, një nënë kër të shërë vladin shpitre, pak ma në ndryshë. Për në që ka dhe djetë me zërë, dhe në që këmë po të atë. Isha dhe zërë të shpër dhe në doa për saj nane që është në për ju të bëmirës. Kjo familje për bo, atë dhe shpitrej, falë bashkëpunime që kemi me komunën e Kilinës. Komuna participon me 5 mjerë pjesën tjetër i një,
për mes shoqatës, Zotit kur, mas ju dhe prajnë. Hajde, shumë, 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 sh